buzeti. Nër tri luftra ju ndi krisma e pushkes për liri. Ju drejtoj për shkëputarve, duke thonë, po citoj, jetën e tua më shumë se vdekja, po lirin e tua më shumë se vdekja. Të nderuar të pranisha, të respektuar shokë, bashkëputarë, invalidë të luftës, deputet, Beratajdari, dhe kryetari këshillit në cilësinë e prefektit, dhe ju që keni ndëgjuar, e ndoshtë të njerë nuk keni ndëgjuar, për familjen Sadiku. Unë sot e kam shumë vështirë të foli para ju, sepse për ballë e kam Haxhin Xhezmi, që në Haraqin shkoj Beqir Sadiku të shtëpia ti, e kam bashkëpadotarin e ti për ballë, pastaj e kam komandantin e policisë ushtarake të brigadës 113 Abedin Senderin, e kam së bashku me Jahien, pastaj e kam Taratin, dhe një pjesë të invalidët e luftës, familjen dhe të tësave, kërkoj falë se nga trova ime të kumë për Abdi, pasaj Abdien, Agjiseatin, Kavasurin dhe shumë të tërë. Udhu billahi min e shëjtani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, elhamdulillahi rabbil alemin, rrahmani rrahim, malik jaumiddin, ijake na'budu, wa ijake nesta'in, ihdina s-sirata al-mustaqim, s-sirata al-ledhine an'amte alejhim, خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Të nderuar të pranishëm, të respektuar shok, bashkëpunëtar, Beqir Sadiku e kishte prind mësuesin Ismet. Prindi i Beqir Sadikut ishte mësues, dha frymëzimin e gjeneratës së vitit 1968, 1971, 1977, dhe shumë gjenerata qera që në të ku etnia qeter u pak e gërsu atë shumë, sa të shirojke dhe arriti qëllimin që t'i mbil shkollat në Kumanov, në Kosovë, filloj që t'na ndaloj që të mos flasim Shqip, që mos të komunikoj me nëzënsi Shqiptar në gjumë Shqipe, dhe mos të shkruj në gjumë Shqipe. Mirë po mësuesin Ismet, e morën, e maltretuan, e paralizuan, e degraduar, por asë njërë nuk e në shmurë. Dhe pikrish pësusi Ismet, ishte i pathikshëm dhe lindi meteorin që të këmbetet në histori Beqir Sadiku. Një legjend që mbajti tri emblema. Embleman e ushtris në Kosovë, embleman e ushtris në Preshevë dhe embleman e vitit 2001. Të ndërruar familjarët e dëshmorëve, invalid, bashkëluftar, të ndërruar të pranishëm. Të ndërruar dhe shumë e respektuara familja e Beqir Sadikut, sot ne bashkë me ju, me mbledhë që të përkujtojmë 21 vjetorin e ndarjes fizike të Beqir Sadikut, por gjithherë prezent në kujtesën tonë. Edhe pse kanë kaluar 21 vite, nga darja fizike e komandantës Luçanit, ne sot me krenari kujtojmë veprën, sakrificën e Beqir Sadikut dhe gjithë dëshmojve të kombo. Ne bashkëluftarët, kur flasim për dëshmorët, për shokët tanë, me të cilët ishim bashkë në ditët më të vështira, kur komuna jonë kishte nevojë, për na përzien ndjenjat e mërzis me atë krenaris, po ndjej malë
sepse nuk gjendet në mesin ton, por mbi gjitha krenar, sepse falë sakrificës së tyre, gjithçka që është bërë, gjithçka që po bën, është falë sakrificës së dëshmorëve. Të flasësh për Betir Sadikun, vërtet është e vështirë, sepse sa do të mundohemi të gjejmë fjalë më të mira për të përshkruar veprimtarinë e tij, pak janë të pakta ata fjalë. Por më së mirti dhe më së shumti që flasë për Betir Sadikun, komandant Sulçanin, janë tri emblemat të cilat ai mbarti në ballë, ato ushtrisë lojtare të Kosovës, Preshevës dhe atë kombëtare. Dhe këto tri emblema që ai mbarti në ballë janë një mesazh edhe për gjeneratat e ardhshme, se si duhet jetuar dhe si duhet luftuar sa herë që është nevoja për njëri tjetrin dhe të njëri tjetri. Qoftë i përjetshëm kujtimi për të shpërbim Betir Sadiku, dhash Zoti që ta takojmë në xhenet. Lavdi. Të nderuar bashkëtar, ishe bro, ushtarë tonë qërës, për 21 vite, një qenë shumë amë me këtë ditë të mazushëm për neve dhe të për gjithë fshatën, gjithë komi shqiptarë, po edhe një ditë e lavdishme në ditën e rënjes së dëshmorit Betir Sadiku. Tash liroj vataninë, se po vjen tash liroj vataninë. Unë jam krenar që gjallë edhe jetën për liri shqeqirë për Zotit edhe për liri, edhe jam shumë krenare. Kur ka shku e Beqirin luftë në Kosovë, si ka pas asë 16 vete gjinë, si ka pas. Edhe e bitisin, Preshev shkoj, edhe e bitisin. Kur erë këto, mirë, në bike me hangër, shkoj kënë shkojt, në bike me hangër me pi, panat mirët në i bike. E në haraqin, moment. Me më dhonë lajmit, me ka dhonë në moshtia rova emni në të gjallit shpat. Edhe e më ka të regu shkejtë që shakon i vrau. Edhe që tërkuan, më tha më thengon, se thonjë dishka, më thengoni, qështë thashone që qashtu akon. Edhe jam krenar, e të më dhenjë më të qika pëse më kalon, dë vokon. Se po vjen tash liroj vataninë. Se po vjen tash liroj vataninë. E dashur hero, jam me faqe që jam vajza jote. Asniherë në jetën time nuk do doja të ndryshoja këtë gjë. Të bëvë gjaku jot i trimit lule. 21 vite pa ty, babi. Krenari, gjdo det në mungon në mbledhjet e tona familjare dhe në sofrën ton të bukës dhe në ditët e mija më të veçanta të jetës. Por një gjë e di, gjdo det dua të bëhem e fort dhe të dëgjoj fjalet heroike për ty dhe të jetoj ashtu si gjdo jeti e lumëtër dhe e shkulluar dhe me shumë vetbesim në vetën time. Të dua shumë herojim. Kjo datë 22 qërshor në këtë humba ty. Ti shkove për të mos u harruar kur. Qoftë lavdi gjaku ytë. Do na mungosh gjithmonë. Të dua shumë. Komanda Slupçanine. Se po vjen tash liroj vataninë. Shliroj vataninë. Multe pishat në haraqin, e mbronë nderin, e mbronë shqipenin. Nuk e lëshoja si një plam toke, para në fusht me i danit. Në lukë thytrimin legjendë, rrugës drejt Slupçanit. Ej, prit e komba.
shni.